Përshëndetje gjithëve, mirë se erdhët në koha për loj, jam këtu me Renatën dhe Gjulion. Renatën dhe Gjulion, mirë se erdhët. Ju dy do jeni në sfid me njëri tjetrin, pas pak. Si ndjeni? Shumë emocionuar dhe i sigurt për fitoren. Jam gati ta thyn mes. Sfida e parë për ditën e sotme do të jetë diçka ndryshe. Çunat Renato dhe Giulio do futen live në Instagram dhe do përgjigjen pyetjeve të fansave të tyre. Në rast se ato nuk kanë përgjigje, të humbasin garën. Çuna, jeni gati të fillojmë? Okej, le të fillojmë. Tashi jemi këtu live në me këtë gocën këtu që ngeci. Edhe ideja kësaj loje është që ju të bëni pyetje dhe normalisht pyetje fani, pyetje nga më çuditshme. Nga më çuditshme që do drejtohen mua dhe Gjulios dhe ne unë Gjulio do zgjend përgjigjemi ose jo edhe do jetë një fitues mbas pikëve. Kështu që le të fillojmë. Sa vjeç jeni? Nuk e di, vjen këtë në zutë pa përgatitën, po jam 20. A ke dashur t'jo Renato? Renato, ke dashur t'jo? Une, pa. Pak jam për marrëdhënje të hapëra, nuk është... është për marrëdhënje të hapëra. Nuk është jam për një fikse. Sa dashnore keni pas tot? Në kam hup numërimin me të drejtën. Nuk e janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, është pa fundë, më thanë, edhe jam konkurencë me një të Instagramit, Dan Bilgen. Gjulio të tim? Nuk e di, do më thonë, për nësa qytete bëhet fjallë, do më thonë, nga pas miliona, miliarda, po jo kemi harru emrat edhe nuk kena mas një, që që në shkruni, mos nguroni. Ka kap plaku me cigare, dhe të të Renato? Po, më ka kap shumë herë edhe pasojat i kemi shpjeguar dhe tek vitet që kena pak, që që... Vdekje, gjendje kome. Do të thënë, po pra, thjesht kam qenë gjendje kome për 2 muaj edhe kjo ishte në pasojat. Sa le kredi more kur nxore dashnorën për Shën Valentin Renato? Pra punë. 12-0 për Gjulion. Automatikisht 12-0 për Gjulion. Kyçi pyetja për Gjulion tjetër. Pyetja për Gjulion. A e keni veshur ndonjëherë bluzën nga e prapa? Jo, kur, absolutisht, vetëm kur na thojnë kështu me stil në rrugë që është se ke vesh bluzën këtë. A do bëni thot një video fani me Linda Morina? A, ja, për qef do kishim bë, po s'kena kontakte, sepse është person që kapet vështirë, është person me mjaft famë dhe normalisht Linda bashkëpunime vetëm me 50 Cent dhe persona në Elban. Kështu që idejt pak e vështirë, po do mundona. Sa herët ka rraf mami me shapkë? Me shop, se ka përdojsh, zakonirë se ka qenë Shkopi, ajo preferuma, Shkopi Baseballi, ka qenë një kaqë edhe... Kështë që shop ka s'ka qenë shumë pjesë e arsenalit, pamit e... Ke bërë ndo njëherë operacion plastik? Operacion, po, kam bërë gjoksin, kam bërë gjoksin. Jo, operacion, jo, vetëm njëherë jam qanë kokë, ku isha të lujtë futbol, isha me kushinë ti Marjan, cili më shtu me dashje, pa i tha ishte aksident, Marion, po. E ma i menë që sotaj më tha ishte aksident, po në pa është një urmëra me bryllë, po dhe i disëraroj me të gjara. Sfida e dytë për ditën e sot më është një loj me të lumbace. Quna do largohë shkumë, që është vendosur në Sicilën nga të lumbacet, por me... Brisk. Egzon, ti do e mbash të lumbacen me goj dhe duar do i kalosh mbrapa. 3 2 1 Filo! Sfida e dytë sapo ka përfunduar dhe fituesi është skuadra e Renatos. Renato, bravo! Bravo, pjeshke. Si ndihesh? Shumë mirë, kisha një ekip mjaft mirë, në thanë këtë qunin tu, edhe fitoj me zoti dhe me shkathi. Po, me të mirë, normalisht. Jam plotësisht kundër, se në fakt isha e pa drejtë, unë kisha konkurentin tim, isha shumë më se sa ai, edhe vënosha ma shumë, edhe plus ai ka fut mikë të juria. Sfida e tretë për ditën e sot është një loj shumë interesante. Ne do përdorim gotat plastike për të formuar piramidën, gjithmonë duke përdorur tullumbacet. 2 1 Fillo!
e fundit për ditën e sotme ka përfunduar dhe fituese është skuadra e Renatos. Bravo! Faleminderit. Përshëndetje gjithë dhe jam këtu me Renaton. Renato, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Si ndjesh sot? U lodhe? Shumë i lumtur. Jam te masë i egzaltuar që po jap këtë intervistë. Letë të me fjalë të mëdha. Po, shumë të mëdha, gjata sidomos. Dhe, kujtën? A me çfarë erdhe deri? Them drejtën, erdha me fugonat e Lezhës. Po. Pak kushtet e këqija, bileta s'japin, që i përfitoj nga rasti të bëj edhe një denoncim, që qeveria shqiptare të marr masa për ato fugona që nuk japin bileta, kondicioner nuk kishte. Doja edhe kondicioner. Po. Edhe se di, domethënë, shumë vujtje. Ti jeton në Lezhë? Momentalisht po, domethënë familja është në Lezhë, por duke qenë se jam student, pjesa më e madhe më kalon në Tiranë edhe. Për çfarë studion? Për sociologji. Na thuaj pak çfarë sociologjia? Duke qenë se këtë pyetje e disha fara, kërkova në internet dhe mësova që sociologjia studion fenomene shoqërore dhe kërkon t'jap një shpjegim atyre në mënyrë sa më të qartë. Cili është fenomeni më i çuditshëm i shoqërisë shqiptare? Si sociolog i mirëfill që jam, fenomeni që shqetëson gjithë shkencën e sociologjisë është se kush do paguajë kafe e lekët. Do të thënë, është fenomen që ndodh vetëm në Shqipëri. Normalisht ka sherrë dhe kjo është fenomen që shqetëson gjithë Shqipërinë. Paguan ti kafe? Asnjëherë. Unë thjesht më pëlqen çyli. E ke marrë diplomën për sociolog? Akoma jo. I bëj thirrje profesorit që s'ma ka dhënë provimin të ma jap, sepse jam sërish ngeles. Ose kam lënë thjesht për përmirësim, parësisht ishte kate. Po, faleminderit profesor. Ta ka rritur vëmendje e fama? Normalisht, duke pas edhe faqen, normalisht që vëmendja rritet edhe shikot që ka interes nga njerëzit, njofin se kush je, me qëfar merë, qëfar bënë, dhe normalisht kë ka rritur nga faqen, nga vidjet që normalisht njerëzit i kanë të pëlqy. Reagime nga njerëzit që shikojnë rrugë ke, duhet thonë, na tregoj një rast. Po ke reagime të ndryshme për shembull, sidomos ato të kur vin ato fëmijët e vegjël me lyp lek, vin aty afër, shohin, na fali 100 lekë dhe shohin që oh, Renato, edhe direkt harroj momentin se për çfarë kanë ardhur, domethënë kalojnë thjesht direkt te batutat apo ato shaka. Po prindërit si e kanë pritur këtë gjë që bën? Normalisht sa e shkojnë në shtëpi kërkojnë foto, autografe, është bëj çike bezdishme thënë drejtën se babi sidomos është shumë fan si jem. Edhe vetëm foto, video me mua edhe bëjnë share profilin të thote. Pak i bezdishëm nga dina. Bëhet gjeloze mami, pse kërkon papi kështu? Jo, nuk bëhet gjeloze mami, se duke qenë se babi është gjeloz, nuk ka se mund të me kërku shumë share mami edhe ka frikë, kështu që vetëm babi është e që kërkon më shumë edhe. Do na thuash një histori fane? Në fakt, diçka që dishme që më ka ndodhi ishte kur erdha në Tiranë, edhe vazhdova universitetin, edhe ishte moment që du të kisha që të merja mandatin për pagesën e shkollës. Edhe normalisht që ke pjesë ndarjes bachelor dhe master, po nuk e disha që ishte bacheloria edhe shkoja aty te sekretaria, si e përshëndetje si e kaloni, dhe këto fjalë, them ndeshat bëj pagesën e shkollës, më duhet fatura. Po tha patjetër, tha po çfarë je, tha bachelor apo master? Unë nuk e disha që ishte bacheloria edhe i them viti parë, i them. Po pra tha bachelor. Po, bachelori bëhet jesë dhe është masër zdo jemi që i mora të bachelorit. Mendova që kështë e paguar të masër. Ka bu bachelorit viti pare dhe në regull ishte. Renato, ne të falenderojmë shumë. Falenderojmë edhe ju. Jam këtu me Gjulio, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Edhe ti si Renato me furgonet? Po, në fakt unë jam shoferi edhe gjera si në ti përgjigjem Renatos që ja kam dhënë biletën, pa i refuzoj. Edhe pse luta vetëm një herë, po ai prapë refuzoi 3 herë. Edhe fugoni po shkonte nga Lezhë apo shkonte për Tale, punte veta ku po diun. Po mirë, si e takove Renatën? Unë isha në fugon, kisha ul xhamin, vu dorën këtu edhe kisha vu edhe një klef shu floriri edhe pa Renatën që ishte tuaj shu si i humun edhe i thash, e i për Tiranë çun? Po, hajde thash t'japun. A ka kondicioner? Po, i thash unë. S'kisha kondicioner, po hajde çam i thon. Edhe kështu u bën bashkë, njëjtë, po djali mirë, me thon drejtën, i respektueshëm. E, po shumë e famshme kjo batuta, a i e për Lezhë. E kujt ishte ideja për të realizu këtë? Në fakt, idejën kush e ka kriju këtë nuk është e njofi mirë se janë ato makinat që bëjnë rrugën Lezhë-Tiranë, që ne kena marrëdhënie shumë të mira me ta. Edhe pse në fillim ndeshëm na bë presion që pse i kena përdorë batutën, po ja ka lu mirë. Ju në grup jeni tre çuna që merreni me humor. Çfarë frymzoni ju për të realizuar video që postoni? Ne, do të thonë, frymëzimi na vjen kryesisht nga Leku, është diçka që na frymëzon shumë, na jep ide brillante. Po
Po kryesisht vëllai na vjen kështu ide të vet, dalim, lidhna një batutë, një batutë tjetër edhe del diçka e bukur në fund. Merrni lek nga kjo faqe që kanë. Marrim miliona, siç është me fugona, marrim fugona, vim lesh Tiranë vet. Jo, nuk arse marrim shumë lek, po më shumë për çef. Tani që ke bërë lek, merret edhe me fugona, batuta, video. Të kanë ndihmuar kjo në raport me gocat? Ke kapur ndonjë punë? Po po, normalisht do thonë një kapi sa herë baj lu me rrugën lesh Tiranë, një kapi me zëri fus në fugon se duhet të bëj lek. Ç'ka kena të bëj? Po të mëshëm kështu thoin në fillim, mrapa rregullohen se jo i batutja i gjatë tjetër, po rënë sikat paguin 3000 lekshin me bileta. Giulio, ke dash? Jo, nuk ka. Jo, i sigurt. Për sotën. Po pse? E po hallet problemet, sa se kena pas shumë kohë. Po pra, kam lekun, po bëj rrugën lesh janë 24 orë edhe natën, flej në fugon, nuk kam kohë kur me zonë dashur. Mirë pra, Giulio, ne të falenderojmë shumë, besoj tash jemi gati për sfidën. Edhe unë ju falenderoj shumë, jemi gati.